Mirëmëngjes të gjithë dhe ju një në vazhdim me fleshin informativ. Sali Berisha rikthehet në drejtimin e Partisë Demokratike 9 vite pas dorëheqjes. Ish-kryeministri shpalli mbrëm fitore në zgjedhjet brenda antarësisë së PD-s për kreun e ri të kësaj partie. Ai falenderoi të gjithë demokratët që e votuan dhe të gjithë demokratët që punuan për organizimin e këtyre zgjedhjeve. Berisha mori 93.4% të votave, ndërsa kandidati rival Ibsen Elezi, sipas rezultateve të shpallura mbrëm nga Komisioni Zgjedhor në PD, ka marrë vetëm 8.5%. Të pavleshme kanë qënë 328 flet votimi në 78 deg të Partisë Demokratike. Sali Berisha merr kreun e PD-s në një kohë që gjykata e apelit pritet të shprehet lidhur me vendimin e gjyqtarit Agron Zhukri në shkallën e parë, i cili njohu si legjitim statutin dhe vendimet e kuvendit të 11 dhjetorit. Një pjesë e grupit parlamentar të PD-s kundërshton marrjen e drejtimit të partisë nga Komisioni i Rithemelimit dhe tashmë nga Berisha. Dështon edhe raundi 2 i zgjedhjes presidentit që zhvillohet sot pasdite. Opozita nuk propozoi në kuvend asnjë emër kandidati brenda afatit që përfundonte dje në orën 16:00. Më herët e Lejda Libeja i kishte akuzuar majorancën për prishje të marrëveshjes së arritur në negociata. PS thot se do të pres propozime edhe në raundin e tretë, ndërsa në të katërtin do të bëjë ajo propozimet e saj. Në dëshmitë e tij si bashkëpunëtor i drejtësisë Nureddin Dumani ka treguar edhe dy autorët e vrasjes së Emiliano Ramazanit dhe Regis Runajt në Korik të vitit 2020. Ata janë Giuliano Hoxha dhe Euglen Halili. Me kërkesë të SPAK, policia ka marrë në mbrojtje anëtarët, pjesëtarët e familjeve të Dumanit dhe Hoxhës. Denoncimet e emisionit investigativ Piranjat në ABC kanë çuar brenda pakohësh në pranë nga 5 persona të akuzuar për pedofili, ndërsa një tjetër është shpallur në kërkim. Rasti më i fundit është Artur Ibraj, 36 vjeçari i lindur në Patos dhe banues në Fier. Ai akuzohet për përndjekjen e një të miturë, të cilës i ka shkaktuar gjendje frike dhe ankthi. Familjarët e së miturës e kanë referuar rastin në emisionin Piranjat dhe ai pritet të transmetohet në episodin e së martës. Një efektiv policie në drejtorinë e përgjithshme është arrestuar nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore. Inspektori 50 vjeçar Altin Bega është ndaluar nga shërbimet e qarkullimit rrugor në kryeqytet, pa leje drejtimi dhe rezultoi përdorues kanapisi. Sipas Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore, inspektori Altin Bega akuzohet për veprën penale drejtimi mjetit në mënyrë të parregullt. 780 supermarkete të përfshira në programin e rindërtimit përjashtohen nga pagesa e TVSH-s. Dërsa kompanitë që kanë kontrata në sektorin e ndërtimit do të subvencionohen për të përballuar rritjen e çmimeve të lëndëve të para. Në kushtet e thellimit të krizës, qeveria po mendon të zbus kostot për bizneset që kryejnë punë publike. Presidenti Polak bëhet lideri i pari huaj që mban një fjalim në parlamentin Ukrainas që pas fillimit të sulmit nga Rusia. Deklaratat e tij u përcollën me ovacione nga deputetët. Presidenti Duda tha se Ukraina nuk duhet të bëjë lëshime për para Putin, ndërsa shtoi se mezi preta shok të vend shihin në Bashkimin Evropian. Ju njohë me disa nga zhvillimet kryesore deri në këto momente. Për më shumë lajme, në Koreale ju mjafton të klikoni në abcnews.al.